Dy vite nga tërmeti 26 nëntori 2019, i cili la pas 51 viktima, 913 të plagosur dhe dëme ekonomike në vlerën e gati 1 miliard euro, të cilat janë gati sa 7.5% e prodhimit të brendshëm bruto, pasojat duken dhe preken ende. Të dhënat zyrtare tregojnë se rindërtimi, edhe pse i shpallur si objektiv madhor i qeverisë, nuk ka ecur me ritmet e pritshme. Nga të dhënat rezulton se në dispozicion të rindërtimit të 2154 banesave individuale u vendosën 6.7 miliard lek. Por të përfunduara deri më sot janë më pak se gjysma ose më saktësisht vetëm 1053 banesa. Edhe më pesimiste paraqitet situata në rindërtimin e banesave kolektive, për të cilat është alokuar një fond prej 8.4 miliard lekësh. Ndonse duhet të rindërtohen 211 pallate në total, deri më tani ka nisur puna vetëm në 148 të tillë, ndërsa asnjë nuk ka mundur të përfundoj procesi. Unë mendoj që është duke shkuar më mirë se sa ritmet e parashikuara. Parashikimet tona janë që ne mos kemi njerëz të akomoduar me qira për në kuadrin e 3 viteve nga rënja e tërmetit. A do ta zbatojnë dot apo jo, ky është një angazhim. Besoj që do t'ja arrim. Për sa i përket objekteve arsimore, qeveria ka vënë në dispozicion një fond prej 11.6 miliard lekësh për të zhvilluar punimet në 167 objekte. Deri më tani punimet kanë përfunduar në vetëm 60 të tilla. Sipas të dhënave nga Ministri i Shtetit për rindërtimin, deri më tani janë dhënë grante rikonstruksioni në vlerën e 12.2 miliard lekëve për 37.797 përfitues, ndërsa grante rindërtimi në vlerën e 2.9 miliard lekëve me 1.342 përfitues. Edhe pse kanë kaluar tashmë 2 vjet, të shumta janë familjet që ende janë pa një çati në kokë. 15.000 prej tyre trajtohen me bonus qiraje, ndërsa 177 jetojnë ende në çadra ose kontejner. Do të kemi një vend rekord, por kjo s'është një medalje për të varë në qafë. Është detyrim që ne kemi për të bërë që të zgjidhim probleme të tilla në një harë kohor kaq të shkurtër. Mos harroni vende si Italia apo shtete tjera të cilat janë shumë të fuqishme se ne, kanë akoma pasoja të tërmeteve që kanë rënë para 8 vjetëve apo 10 vjetëve. Për procesin e rindërtimit janë alokuar deri më tani 56 miliard lek, kryesisht para publike nga buxheti i shtetit. Vitin e kaluar u vënë në dispozicion gjysma e kësaj shume, ose thënë ndryshe 28 miliard lek, por u përdorën vetëm 18.1 miliard. E njëjta shumë u alokua edhe këtë vit, por deri më tani janë përdorur vetëm 21.8 miliard lek. Gati 6 muaj nga fati vendosur nga qeveria në sloganin "Asnjë gjurmë nga tërmeti", procesi i rindërtimit duket se nuk ka ecur me ritmet të dëshiruara. Referuar të dhënave deri më tani rezulton të jenë përmbushur vetëm 60% e punimeve.